Klientët e mashtruar nga institucionet e mikrokredive po shkojnë drejt zgjidhjes së problemit të tyre. Me 10 milion euro të sekuestruara të kompanive Microcredit Albania dhe Final, të cilat kanë humbur edhe të drejtën për të rimarë licencën, Banka e Shqipërisë ka vendosur që portofoli i borxhit të krijuar të menaxhohet nga një likuiditor. Ky i fundi do të emërohet nga Ministria e Drejtësisë dhe Banka Qendrore. Likuidimi është term që nënkupton edhe shlyerjen edhe fshirjen e kredive. Në këtë kontekst, autoritetet janë duke përgatitur paketën fillestare të informacionit për likuidatorin, me qëllim njohjen e situatës financiare të subjektit të vendosur në likuidim. Për shembull, një skenar i mundshëm mund të jetë fshirja e kredive të shlyera në nivel mbi 70% dhe pjesa tjetër të kalojë në një bankë të nivelit të dytë, pa përfshirë këtu çështjet që kanë kaluar nga gjykata me vendim ekzekutiv. Kujtojmë se numri i klientëve që vijnë të kenë probleme me kompanitë apo përmbaruesit gjyqësor është mbi 60,000, ndërsa gjetja e një likuidatori shtetror është përdorur edhe më herët në kompani ku ka pasur urdhër sekuestro.